Si rallëher, Ilnisa poston fotografi në ëmbël me vajzën. Ilnisa Golli është një prej ish konkurenteve të formatit të Big Brother VIP 3, rrugëtimi së cilës përfundoi kohë për para finales. Gjatë kohës që ajo ka qëndruar brenda në shtëpi, gjithmonë është dëgjuar të flasë për vajzën e saj Anais. Madje gjatë një spektakli, ajo erdhi dhe surprizoi Ilnisën së bashku me nënën e ish banores në ambientet e shtëpisë. Pas daljes nga shtëpia, Ilnisa është parë të postoj shpesh me të voglën e saj, deri pak momente më parë, teksa ka ndarë një foto të ëmbël me ndjekësit, teksa shfaqet pranë Anaisit.